Dy persona luftojnë për jetën në klinikën nën Tereza në Shkup pasi kishin konsumuar pite në vdekje prurëse. Një 79 vjeqarë është në komë, dhe i biri 55 vjeqarë lufton për jetën në klinikën infektive. Sot do të bëhet obduksion i trupit të 27 vjeqarës që ndëroj jetë gjatë ditës së gjeshme, kurse rezultatet priten pas 2 javëve. Në gjarja tradike ka ndodhur para 5 ditve kur në një shtepi familjare tre persona kishin grën pite negatuar pas shka ishin helmuar. Shkaku ka qenë helmimi akut me pesticidin metomil, respektivisht lanate, që është konfirmuar edhe nga analizat e mjekësis ligjore. Njari është denonsuar edhe në Ministrin e Brençme dhe po meren masa për zbardin e saj. Njoftimet e para të fqinjve thonë se si pas të gjitha gjasave bëhet pjallë për aksidim tragik, kur në vend të kripës gjusha kishtë e bën helmin në pite. Pesticidi lanate tashmë një kote gjatë është indaluar në Macedonin e Beriot dhe mbetet e pacjarë se si ka hyrë në vend duke marë për asysë se vite më ratë ishte shvizuar për helmimin e qenë me ndasak.